Vendin e parë dhe efektin më të mirë dobësues sot e kanë barnat e quajtura agonistet receptorëve GLP1, pra imituesit e hormonit glukagon peptid. Barna të përlluara dhe që përdoren kryesisht për mjekimin e diabetit tip 2. Këto barna janë zbuluar dhe lejuar për përdorim këto 5 vitet e fundit. Më të njohurit dhe më të përdorshëm ndërto janë semaglutide ose Ozempic, injeksion në lëkurë, zakonisht 1 herë në javë, një barë që ka bërë bujë të madhe dhe është reklamuar shumë në rrjetet sociale. Si zgjidhja e mbipeshës, duke mos sqaruar siç duhet efektet anësorët e tij. Efekti i pritur ulës në peshë prej këtij bari është deri në 15% të peshës fillestare.